Të nderuar televizionistë, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në emisionin e përjafshëm Besimi Krishter Ortodoks. Në këtë emision do të flasim si mund të çlirohemi nga demoni dhe mëkati i kurvërisë. Dikush mund të pyesi, mos është e pamundur dhe jo e natyrshme të përmbajturit e seksualitetit, pra për të qenë i vjegjër ose me vetë përmbajtje me një jetë morale të kontrolluar. Shpesh, sidomos sot, dëgjojmë pikpamje nga psikolog, mjekër, psiqiatër, madje dhe nga prindër trendi modern, se marrëdhënien midis dy sekseve janë të natyrshme, janë të nevojshme dhe nuk duhen të kenë pengesa morale ose tabu që përkasin fesë mesjetare. Ato thonë se nuk duhet të ekzistojnë të përmbajtur dhe të pastër dhe pastërti morale, pra të më thënë vjegjeri, dhe nëse imponon vetë vetës të përmbahesh, do të kesh pasoja, do të sëmuresh, do të bëhesh me komplekse, nevrasenik e të tjera. Kjo mbështetet nga teoria e Freudit, të këti psikologu, i cili ngritë atë teori utopike, themi, mbi libidon, këte energji seksuale që pasti në qofë se nuk lihet e lirë të shfry, pra kjo energji seksuale, kjo libido, krijohen neuroza. Po shton mjekët për të përmbajturit e virgjeris ose të përmbajturit e seksualitetit. Është e vërtet se ekzistojnë mjekë jo besimtarë që përpiqen të gjejnë shkaqet pse vinë neurozat dhe ata theksojnë se të gjitha e ka fajnë vetë përmbajtja, mos shfryrja e libidos, si shtanë pak më para. Por duhet themi me siguri të plotë se nuk ekzistojnë asnjë diagnostikim mjekësor zyrtar që na thotë se të përmbajturit është shkak i ndonjë sëmundje neuroze. Thjesht është teori, është një utopi, nuk është shkencë. Dhe kundërta ekzistojnë shumë studime që konsiderojnë virgjërin dhe të përmbajturit si burim shëndeti. Organizata Shëndetore Kristiane në librin e saj për para problemit gjenital përmend si më poshtë. Profesori i Universitetit të Mjekësisë në Gjermani, profesor August Mayer, thot, historia nuk një asnjë popull i cili të jetë shkatruar nga të përmbajturit e seksualitetit flasim, ndërsa një shumë që u shkatruan për arsye të ekspozimit të papenguar të fuqisë gjenitale. Të përmbajturit dëmton përsërisin disa, por në cila azile apo spitale gjende njerës të pastër e të përmbajtur, pyet një psiqiatër dhe vazhdon. Janë të mbushura azilet dhe spitalet nga viktimat e të pamoralshmëve, që në rinin e tyre kanë bërë një jetë të pakontrolluar seksuale. Në Kongresin Botëror të Shëndetësisë që u bën në Bruxelles, 150 shkencëtar të më njohur dhe kokat e mjekësisë dëshmuan kështu. Është e nevojshme sidomos të mësohet rinia, se virgjëria dhe të përmbajturit jo vetëm që nuk janë të dëmshme, por nga pikpamja thjesht mjekësorje janë një virtut i lartë i rekomanduar. Pierre, pedagog në Universitetin e Mjekësisë së Parisit, thekson, ekziston një ide gabuar që duhet luftuar, është ideja që rreziqet e fantazuara nga të përmbajturit absolut. Pra, le të mësojmë të gjithë se nuk ekziston siguri më e madhe për moralin trupor dhe integritetin intelektual të një të riu nga virgjëria dhe të përmbajturit. Më të goditur janë ato që thot profesori mjekësisë Good. Shikoni çfarë thot ky profesor. Ju provokoj. Në çbas të doni që të më gjeni në gjithë historinë e mjekësisë qoftë edhe një sëmundje që erdhi nga të përmbajturit dhe nga një fragment të një shkencëtari të famshëm të filologjisë mjekësore që të përshkruaj një sëmundje të çfarëdoshme të ardhurit nga të përmbajturit seksualisht. Është karakteristike se të njëjta gjëra dhe në mënyrë të ti, thoshte shumë shekuj më parë edhe dogmatiku më i madh i kishës ose një ndër më të mëdhenjtë e kishës sonë ortodokse, Shën Ioan Damaskini, në shekullin e 7, a i thoshte këto, që shkenca i ka thënë tani. Vrulli gjenital është i natyrshëm, por jo i domosdoshëm, prandaj mund të jemi të përmbajtur dhe pa dëm. Pra, të dashur më Krishtin, shikoni se mësimi i kishës nuk bie ndesh me mësimin e shëndosh ose me ekzaminimin e shëndosh të shkencës. Prandaj, ata që thonë që kjo nuk është shkencore, po thjesht është fetare, ata e njerëz ignorant ose njerëz të cilët janë mashtrues të mashtruar, prandaj mos i dëgjoni.
të vjegjër deri në martes, thot Kisha. Natyrisht, bëhet e kundërta nga njerëzit, kështu seksualiteti i papërmbajtur është shkaku i lindjes e një numri të madh sëmundjesh epidemike dhe seksualisht të trashgueshme, me cilat kryeson në kohët e fundit sida ose AIDS-i, për cilët flitet shumë, pa qenë më pak e rrezikshme se sëmundjet e tjera që njihen më parë si sifilizi e të tjerë. Mira biseda bëhen për të na informuar se si duhet të ruhemi që të mos bijem viktim tragjike e këtyre sëmundjeve seksualisht të trashgueshme. Shkencëtarët gjenë me qindra ilaçe kontraceptive gjithçka. Dhe sot shoqëritë farmaceutike në botë harxojnë miliarda për luftuar këtë sëmundje serioze për të ardhmen e njerëzimit thjesht me kontraceptiv ose thjesht me një kujdes seksual. Të gjitha këto janë të mira, mund themi, për parandaluar prapjen e këtyre sëmundjeve seksualisht gjitse, por ne të krishterët kemi një informacion dhe një recet tonën, shumë efikase se shtonë sot farmaceutika në lidhe me kontraceptivët. Është ajo që në mëson Kisha jonë e shenjtë prej shekuj, se parandalimi më i mirë i sëmundjeve seksualisht të trashgueshme dhe të dëmshme për integritetin mendor, shpirtëror dhe fizik të njeriut, është të përmbajturi deri në martesë. Do më thënë, mos kryesh marrëdhënie seksuale deri në martesë, dhe flasim për martesën që është e bekuar në Kishë. Nëse vendosim të mbetemi të përmbajtur, atë do ta bëjmë për dashuri të Perëndis. Frika e sëmundjes nuk bën të pastër e të përmbajtur, ashtu si frika e burgut nuk i ndalon krimet. Prandaj, të dashur më Krishtin, nuk është zgjidhja efikase thjesht frika nga sëmundja që kështu njerëzit kanë kujdes në marrëdhënie seksuale ose të ruajnë. Por, si thash, ajo që neve na ndihmon që mos dëmtohemi nga këto sëmundje të trashgueshme seksualisht dhe mbi të gjitha mos të bëjmë mëkatin e kurvëris dhe të kurushkeles, është dashuria ndaj Perëndis. Sepse çdo mëkat që ne bëjmë ndaj vetës dhe të afërm, në fillim e bëjmë ndaj Zotit. Dikush mund të pyes, nuk ekziston ndonjë rast që seksi të na drejtojë në sëmundje, veçarisht në nevrasteni, sëmundje psikologjike apo neuroza? Po, ekziston një rast, kur e ekspozojmë veten tonë në ngasje, kur e nxejmë atë me dëshira banale, fantazi, kur e fshikullojmë psikikën tonë me filma, me histori roz, pornografi, kur e nxisim veten instinktivisht me gjëra të tilla tunduese dhe pastaj nuk veprojmë nga frika, nga turpi, ose pse se kushtet nuk i kemi të favorshme. Në raste të tilla, kemi një ngjashmëri me një tenxhere me presion që ne e vëmë në zjarr, por në qoftë se ne nuk do hapim valvulën e shkarkimit, ajo tenxhere me presion do të kthehet në një bombë. Kështu pra, në tilla raste, kemi shfaqjen e neurozave dhe kjo nuk vjen nga përmbajtja, por nga mos përmbajtja. Pra, kjo nuk ka lidhje fare me vetë përmbajtjen. Mos haroni se virgjëri nuk do thot vetëm të mos kryesh një akt seksual. Virgjëri do thot mënyrë të jetuari, pra është një virtut dhe nuk është gjë fragmentare. Ne nuk po ndalojmë thjesht aktin seksual jashtë martese, por dhe të menduarit, të dëshiruarit, të lakmuarit e një seksualiteti që ti nuk mund ta kryesh sepse nuk je i martuar, por e lejon të fantazohet, patjetër ti, si të them, nuk mund të quesh me vetëpërmbajtje ose i virgjër. Ashtu si dhe Shën Vasili i Madh thoshte, unë nuk jam i virgjër sepse unë kam menduar një herë për një grua. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet i ndajmë gjërat, jo thjesht ne nuk kryejm akte seksuale me një burr ose me një grua dhe kështu quhemi të pastër, por nëse neve lakmojmë me sy, fantazojmë me mendje, ose dhe abuzojmë me veten, ne nuk kemi vetë përmbajtje, ne nuk jemi të virgjë, ne përsëri po kryejmë mëkatin e kurvëris, me mendim, me dëshirë, ose me vetë abuzim. Ekziston eksperienca e shenjtorve, oshnarve, asketve, etërve të mëdhenjtë të Kishës, që mbushin me pranë tyre të botën dhe që gjithë i nderojnë dhe i duan, ti imitojnë.
është përgjigja më gojmbyllur për të rinë liberale të jetës seksuale, pra të atyri që thonë që është e pamundur që të jetosh pa një marrëdhënie seksuale të lirë. Pra, kisha në ortodokse ndaj këtyre ideve, gjoja moderne, po nuk janë moderne, vinë që nga kohë e paganizmit, e shturjes morale të njerëzimit, ne vendosim këto shëmbuj, jo thjesht teori dhe filozofi, po shëmbuj të njerëzve konkret, të cilët jo vetëm kishin stabilitet mendor, shpirtëror dhe shëndet trupor, por ata i dhanë mend të gjithë botës, dhe këta janë shkencëtarë të cilën nuk ishin vetëm klerik, po ishin dhe laik, ishin dhe shkencëtar, ishin dhe mjek, ishin dhe mbretër, ishin dhe njerëz të thjesht, ishin njerëz si them të ri, ishin njerëz të rritur, ishin të virgjën, ishin të martuar, ishin të ve, pra këta dhanë shembujt se vetë përmbajtja është e mundur. Ata jetuan me pasërti dhe në përmbajtje deri në fund të jetës tyre, dhe askush nuk ishte më krijues se ata në shumë fusha në art, kulturë dhe shkencë. Por ne mjafton vetëm prania e këtyre njerëzve që të na bindë se të përmbajturit seksualisht, moralisht është i mundshëm dhe nuk ka probleme në shëndetin tonë. Prandaj, edhe murgjit të virgjit quhen dritë për njerëzit, ashtu si ëngjit janë dritë për murgjit. Pra, murgjeria shikohet si jeta më e lartë njerëzore, sepse edhe njeriu i parë Adami ishte i virgjër, po ashtu edhe gruaja e tij që u krijua nga brinja Adamit ishte i virgjër, pra bashkimi i tyre seksual erdhi mbasi u krijuan, por edhe vetë Krishti, biri i Zotit, biri njeriu, ishte i virgjër dhe nuk u martua, edhe të shenjta virgjëresha zonja Shëmari, gruaja më e bekuar ndër gratë, ishte e vjegjër, edhe Shën Johan Parenci dhe Pakzori, njeriu më i madh që ka lindur nga barkë e gruas, ishte i vjegjër. Pra, vjegjëria është, si them, është një standard shumë i lartë i jetës morale të njeriu. Kështu që këta shembuj dhe shumë shembuj të tjerë që ka kishën që siç thash dhe më sipër, janë ata që ne japim frymëzim për vetë përmbajtjen, për vjegjërinë. Disa do të thonë jo këtë, jo atë, po ku do të mbërim? Unë jam i lirë të bëj çdo dua me trupin dhe me dëshirat e mia. Dhe këtu flasim edhe për dëshirat seksuale. Liria në veten tonë nuk është të bëjmë atë çfarë duam, atë që këshillon instinkti seksual, ashtu si kurse janë te kafshët pa arsye. Por duhet dim se te kafshët kanë një kod instinktiv seksual në jetën e tyre, pra kur sipas ligjit ka vënë krijuesi dhe natyra, seksualiteti tyre është, si them, fillohet bëhet aktiv për një periudhë kohë dhe pastaj mbaron periudha si them, e bashkimit seksual të kafshëve për riprodhimin e tyre dhe ato janë, si them, të qeta nga marrëdhënia ose akti seksual. Kurse njeriu nuk ka thjesht vetëm instinkt seksual, të cilët e ka aktiv gjatë gjithë jetës tij, duke filluar që nga adoleshenca e hershme deri në moshë shumë të madhe, por instinkti seksual të njëri kontrollohet nga mendja, kontrollohet nga arsye, të që nuk e kanë kafshët. Prandaj, ne nuk kemi kod instinktit seksual në trupin tonë, por kemi liri, dhe këtë liri e ushtrojmë me anë të arsyes, edhe për të kontrolluar të gjithë aktivitetin e sonë, edhe aktivitetin seksual. Prandaj, liri nuk do thotë të dashur më Krishti ti bindesh instinktit, të bësh atë çfarë duash, sepse instinkti mund të çojë në rrugë pa krye. Liri do thotë atë që të bësh atë që është e mirë në jetën tënde edhe në lidhje me seksualitetin, që në vetvete është një dhuratë e madhe e Perëndisë që është dhënë njeriu për bashkim dhe riprodhim, por ai abuzohet. Për ta kuptuar lirinë, është për shembull, piloti është i lirë kur zbaton me përpikëmëri ligjet e fluturimit dhe veçanërisht ligjet e ngritjes dhe të ngjitjes. Nëse i shkel pra këto ligje, shkatrohet avioni dhe ai bashkë me avionin. Pra, liria e të riut në marrëdhënie me seksin tjetër nuk do thotë liri e pakontrolluar, duhet të përmbahet vetvetja. Vitet e turbullimit do të kalojnë, pra njeriu nga një adoleshenca, rinia që është më tepër instinktiv dhe emocional, ai fillon pastaj dhe piqet mendërisht, logjika i tij bëhet më e fortë dhe më i kontrolluar, patjetër që do kalojë dhe do vi një periudhë më stabile në jetën tonë. Orët e fuqishme të ngasjeve nuk qëndrojnë gjithnjë. Le të lëmë veten tonë të dashur më Krishtin me besim në duart e Perëndisë. Nuk është e lehtë që të jesh i përmbajtur, është një heroizëm i madh. Duhet besim i fortë,
dhe çdo heroizëm shpërblehet. Prandaj, sidomos adoleshentët e të rinë, në qoftë se e përballin instinktin seksual dhe ata mbeten të pastër, si them truperisht, pra mbeten të vigjër, por edhe mendërisht, dhe jetojnë me vetëpërmbajtje, Zoti ata do t'i shpërblejë me një kuror të veçantë, sidomos në kohën e sotme që siç tham ka një liri seksuale jashtë do limiti dhe bota është bërë panseksuale. Seksualiteti sot është bërë qëllimi i jetës në këtë brezë. Shikoni se shumë Paisa Gjoridi tregon historinë e një djali të ri që kishte bajtur në ishullin e Patmosit për të lutur në shpellën ku Zoti i zbuloi Apokalipsin ungjillorit Johan. Kur ai ishte ulur në një park në këtë ishull të bukur, piktoresk, një grua turiste e patësip ulet në mënyrë provokuese afër këtij të riu dhe e provokon dhe i thotë që duhet të shkojnë bashkë, të kryejnë seks bashkë. Atëherë djaloshi, ky besimtar, bëri shenjën e kryqit dhe i tha asaj: "Un kam ardhur këtu në këtë ishull për t'ju lutur Zotit dhe jo të më katoj," dhe u ngrit dhe vajti diku larg. Kur ai ishte natën duke u lutur në hotel, papritur dhoma aty u mbush me dritë hyjnore dhe nga ajo dritë ai pa Zotin Krisht që e përgozoi dhe bekoi për trimërinë e tij në përballimin e tundimit. Pra shikoni të dashur më Krishtin se vërtet sot është e vështirë të përmbash seksualisht sepse në qoftë se ti përmbash nuk të lë shoqëria, nuk të lën të tjerët, kjo shoqëri e pacik, ky brez i pabesë i moral, por nuk është e pamundur. Ne kemi fuqinë e Krishtit, kemi besimin tonë që e mundi botën, dhe ai që është brenda nesh është më i fortë se ai është jashtë, se djalli dhe demonët dhe demoni i kurvërisë. Kështu që në këtë përballje me këtë tundim të kurvërisë, patjetër që Zoti është me ne, fuqia e Zotit është me ne, por edhe bekimi i Zotit është më i madh, atje ku mëkati është më i madh, edhe bekimi është më i madh. Prandaj, edhe Zoti i shfaqet i të riu dhe jep këtë shpërblim që nuk e marrin dhe oshënarët në përshkretira. Ndodh që në përpjekjet tona për të përmbajtur si të krishterë rreth nesh ekziston një atmosferë që na ngacmon me një tjetër tundim, për shembull të tjerë Natalin, sepse nuk kemi marrëdhënie me seksin tjetër, duke na vënë nofka fyese, deri dhe denigruese, por neve nuk duhet të tërhiqemi, ne nuk duhet të përshtatemi orekseve, opinioneve, por edhe si them fyrjeve të shoqërisë, shoqërisë mëkatare, e cila kërkon që edhe ne të rrëzohemi në llumin ku ata kanë rënë. Ata na quajnë të prapambetur, anakronik dhe jo të natyrshëm, njerëz specie në zhduke, por ka dhe fe, të cilët bien ndesh me moralin tonë të krishterë. Të mos harojmë kur pastërtia morale është provokim për të tjerët që janë të ndyrë nga degenerimi dhe ka humbur dhuratën dhe pasurinë e vigjërisë. Për ata, pastërtia është e pamundur, ka shumë fe, si thash para Krishtit, por edhe pas Krishtit, që adhurohen organet seksuale, si perëndim, madje dhe si pas teologjisë të tyre, edhe në parajsë do të ketë një marrëdhënie seksuale të pandërprerë dhe burra do të ketë ereksion të pandashëm dhe bashkim seksual me virgjëresha dhe kjo nuk do mbaroj asnjëherë. Pra, edhe parajsën e shëndrojnë në një orgji. Kjo është krejt ndryshe nga e që tha Zotë ju Jezu Krisht në lidhje me jetën e përjeshme, sepse ku njerëzit do të rëngjallën së vdekuris, as do të martohen, as do të martohen, sepse do t'jenë si angjit në qjellë. Pra, mësimi ju një krishterë ortodoks është se marrëdhënia seksuale e lejuar dhe bekuar në misterin e martesë është vetën në këtë jetë, sepse Zotë i edha për një qëllim për riprodhim, por në jetën e përjetshme, mbas vdekjes, nuk do kemi nevojë për riprodhim, sepse krijesa njerëzore nuk do riprodhohet, do jetë vetëm ajo që do vlerësohet sipas besimit dhe veprave për të vajtur mbretërinë e Zotit, kështu që do jemi po këta njerëz me këto trupa të lavdëruar, por pa organe seksuale, pra ky është morali dhe doktrina jonë e krishterë në lidhje me seksualitetin. Prandaj mos u mashtroni nga këto teorira ose nga këto fe të këtij seksualiteti të përjetshëm që e kthen njeriu në një kafshë të përjetshme. Prandaj mund themi se të gjithë fet pagane dhe erezit kanë shturje seksuale dhe idolizojnë seksualitetin, sa mund themi se perëndia e tyre është seksi deri në perversion.
Vetëpërmbajtja në rastin tonë si të krishterë, kur nuk I bën të lumtur ata? Në vend të gëzimit shikojmë hidhërim, zhgënjim, faj, që nuk shëputen dot nga shturja dhe sulmojnë të krishterët me dhunë psikologjike dhe fizike. Po urësia njerëzore ka mendimet e saj, por e dim se urësia njerëzore është kundër me urësinë e Perëndisë. Shkrimi Shenjta thotë, dituria e njerëzve është marrëzi në sytë e Perëndisë. Dhe neve kemi urësinë dhe diturinë e Perëndisë që na I tha Krishti, urësia dhe dituria dhe fuqia e Perëndisë. Këtë duhet të dëgjojmë Krishtin, Perëndin ton, dhe jo të dëgjojmë njerëzit, të cilët hiqen si profet ose si diçka tjetër, filozof, reformator, dhe që na japin si them mësimet edhe në lidhje me seksualitetin. Zoti thotë, hyni në përnder të ngushtë, sepse e gjërë është dera dhe hapur udhat që të çon në humbje, dhe shumë veta janë ata që do të hynë në për të. Pra, kush është rruga e gjërë që në humbje? Rruga e lirisë, rruga e një lirie seksuale pa limit si që thuhet e sot, por që fundit I ka shumë të hidhura. Jo vetëm shpirtërisht, por edhe fizikisht, edhe truparisht, edhe familjarisht, edhe shoqërisht. Por a shkojnë shumica atje, pra në rrugën e gjërë. Zotin në një rast të ngjashëm përgjigjet si më poshtë, val mos doni dhe ju të shkoni andej? Dhe apostull Petro I tha, o Zot, ku mund shkojmë se ti ke fjalë jetë? Të dashur më Krishtin, një gjë që bëhet nga të gjithë nuk do thotë se është e drejtë. Mos haroni se shumica nuk ka të drejtë. Zakonisht është pakica që ka të drejtë. Shumica I ngjan turmës. Leta themi këtë, kush kishte të drejtë kur u kryqëzua Krishti? Ata, shumica, turma që thoni për Krishtin kryqëzohet, apo ajo pakic, shumë pak njerëz, të cilët qanin dhe vajtonin për kryqëzimin e Krishtit? Patjetër që pakica kishte të drejtë. Prandaj asnjëherë mos mendoni që shumica ka të drejtë. Dhe kur diçka e gabuar bëhet nga shumica është e ligjëruar. Ky është gabim të dashur më Krishtin. Zoti na ka mësuar këndryshe. Shkrimi I Shenjtë na ka mësuar këndryshe. Për shembull në kohën e Noës nuk ishte shumica që kishte drejtë, po ishte vetëm Noja dhe familja e tij, tet veta që shpëtuan nga katastrofa, kataklizmoja e ndëshkimit atij brezi të pabesë dhe moral. Ose në kohën e Lotit nuk ishte shumica e banorëve të Sodomës dhe Gomorës, banor pervers, që kishin drejtë. Ishte Loti dhe biat dhe gruaja e tij, dhe vetëm ajo familje shpëtoi, të tjerët humbën. Prandaj mos mendoni se shumica ka të drejtë, dhe duke bërë një mëkat shumica, ky mëkat përligjet. Rruga që çon në shkatrim është e gjerë, ndërsa rruga që çon në jetë është e ngushtë, është rruga e virtutit që çon në mbretërinë e Perëndisë. Pra kujdes, të mos vrasim bukurinë morale që ekziston brenda nesh. Rruga e restaurimit është e vështirë. Pra, s'mund të themi që unë mund të humb virgjerin dhe pastaj ta fitoj me pendim, me rrëfim, me sakrifica. Të dashur më Krishtin, vetëm me mrekullim mund të dikush të kthehet në pastërti morale si pas Perëndisë. Këtë e kanë vërtetuar jetët e shenjtorëve, të cilët nuk ishin vetëm njerëz të virtuçëm, por ishin edhe njerëz mëkatar që e humbë virgjerin, e humbë pastërtin morale, ose mëkatuan edhe në martesë. Por u kthyen me shumë lotë, me shumë pendim, me shumë mundime, me shumë sakrifica, dhe ajsa vite mëkatuan, ajsa dhe vite vuajtën. Prandaj mos bini prej këtij mashtrimi që unë humbas virgjerin, unë bëj një mëkat, po shkoj pastaj rrëfem, marr faljen dhe gjëra zgjiten. Jo të dashur më Krishtin. Kisha në ortodokse në këtë të diel kujtonë Maria Egjiptianen, një prostitut, prostituta me dëgjuar e Kartagjenës, e cila në një moment caktuar erdhi në vete, u pendua, ajo shkoi në shkretë të tirë, po atje në shkretë të tirë për 17 vjet ajo vuajti picirat, dhe aty luftonte djalli, i kujtonte mëkatet, i shfaqte fytyrat e dashnorëve dhe gjithë skenat imorale për 17 vjet, sepse 17 vjet ai kishte mëkatuar. Pra sa vite kishte mëkatuar, aq vite vuajti. Edhe neve, sa çaste, sa orë, sa vite kemi mëkatuar, aq edhe do vuajmë. Prandaj të dashur më Krishtin, nuk është kaq e lehtë ajo që neve bëjmë mëkat dhe pastaj pendohemi, rrëfemi dhe gjërat zgjidhen. Të mos thuash kurse jam I fortë dhe nuk dëmtohem.
mos luaj me zjarin, se do të vi koha dhe do digjemi. Fundi i lojës me zjarit, pra i zjarit seksual, është dramatik, si shtot dhe fjala urt. A mund të mbaj buri një zjarë në gji të ti pa djegu robat e trupit? Pa tjetër që jo. Këtu duhet përmendim një shembull karakteristik që zbatoj të të gjitha ta që unë pas të tine tyre morale dhe ironizojnë të tjerët dhe i detyrojnë dhe ata ta umbasin këtë pasërti morale. Shikoj, na tregoj një anekdot, ishte një dhelpër që e preu diku bishtin e saj, ja pren disa gjatar duke gjuajtur, dhe ajo shikon të shëmtimin e saj, pra ishte një dhelpër pa bisht. Një dit, a i mblodhi të gjithë dhelpërat dhe mundoj t'i binte dhelpërat e tjera duke thënë se shikoni sa e bukur jam unë pa bisht, pra bëhuni dhe ju si mua, prite dhe ju bishtin. Dhe pse bënte këtë kjo dhelpër dhe ku është kuptimi i kësaj anekdote? Pra është kuptimi se njerëzit të cilët e kanë humbur një thesar, ligjërinë, ose jetën morale, ose kanë humbur familjen, ata duan që edhe të tjerët ta humbasin, sepse duan që të kenë shok, pra që të qetësojnë ndërgjegjen e tyre. Për këtë ironizojnë të përmbajturit, të rinjtë e moralshëm, që nuk bie në mëkatin e kurvërisë, dhe ose ata që janë të martuar, që nuk bie në mëkatin e kurrëshkeljes, sepse ata duan, si thash, të justifikojnë shëmtinë e tyre dhe të kenë shok. Mos ti dëgjojmë. Të pastër dhe të përmbajtur sepse na kërkon Perëndia. Çfarë na thot shkrimi i shenjtë? Nëse do të mbeteni të pastër dhe të përmbajtur, kjo do të bëhet. Jo sepse turpërohemi nga të tjerët, jo sepse imoraliteti e pason sëmundja e hidhur e acit. Nëse do të mbetemi të pastër dhe të përmbajtur, kjo mund të bëhet vetëm për një arsye, sepse na kërkon Perëndia, për dashurinë e Perëndis për shenjtërimin ton. Eci me besim në fjalën e Perëndis, larg Perëndis, të përmbajturit është i pamundur. Pra vetëm me fuqinë e Perëndis ne mund të mbetemi të përmbajtur moralisht. Mosval fjalës së Perëndis i ka kaluar koha, sidomos në këtë kohë sot. Jo. Por njerëzit kanë ndryshuar. Zoti thot, qielli dhe toka do kalojnë për fjalët e mia jo. Pra kur Zoti na flet për vetë përmbajtje, për ruajtjen e vigjërisë ose të ndeshmërisë në martesë, patjetër këto janë fjalë që nuk i ikën asnjëherë koha, nuk janë fjalë demode, si thonë dhe sot janë gjëra të vjetra, gjëra mesjetare. E kush na i thon këto? Kurvarët, imoralët, perversët, ata që kanë tratuar burrin dhe gruan e tyre, ata që nuk kanë familje, ata na hiqen sot si edukator, dhe na thon shturje, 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 bëhuni si neve. Por të dashëm o Krishtin nuk duhet t'i dëgjojmë. Këta mashtrues të mashtuar, këta shërbëtor të demonit të kurvëris, ta shkatrues të jetës të tyre, të cilët shoqëria më përpara i dënonte dhe shikonte me gisht, po kur sot e pamoraçme, e ndyra, perverse, është bërë ligj, është bërë trendi, pa tjetër që këta njerëz kanë audiencë, kanë zë, kanë kurajo, por për të zezën e tyre, sepse ata nuk do përgjigjen vetëm për mëkatet e tyre, por ata do përgjigjen dhe për ndikimin që bënde të shumë të tjerët. Le të gjojmë atë çfarë na thot apostull Pavli në lidhje me vullnetin e Perëndis. Ky është vullneti i Perëndis. Vullneti i Perëndis ky është shenjtërimi juaj. Të ruheni nga frikështia. Pra ne nuk dëgjojmë këta profet të rem, ne dëgjojmë fjalën e Zotit, dëgjojmë apostullët e Krishtit, dëgjojmë shenjtorët. Shenjtërimi ynë është vullneti i Perëndis dhe qëllimi i madh i jetës, që pengohet nga mëkati i kurvërisë. Kurvëria që specifikohet në marrëdhënien e dy sekseve përbën shturjen më serioze, e cila kur këmbgul i papenduar anullon përpjekjen për shenjtërim. Në letrën drejtuar Efesianëve, apostull Pavli është më i qartë. Por siç ka hije shenjtorëve, mos u dëgjov ndër ju as kurvëri, as ndyrësi, as lakmi, as pandeshmëri, as përqeshje, as shaka banale që janë pajishme, por më tepër falënderim. Me fjalë të tjera, në jetën tonë duhet të bëjmë dhe të mendojmë ato që duhet dhe përputhem me shenjtërinë dhe fjala shenjtëri, për ata që nuk e dinë do thotë të ndash nga mëkati. Dhe një ndër nga mëkatet është mëkati kurvëris, mëkati kurrëshkeljes. Por ne nuk jemi të shenjtë do thotë dikush, por duhet përpiqemi. Nuk të shpëton kur ti thua nuk jam i shenjtë. Pra,
ti nuk të shëron kur thua unë nuk jam I shëruar. Pa tjetër, kur një njeri thot unë jam I smur, kjo nuk e përli që ai të mbetet I smur, ai duhet të shërohet. Kështu edhe neve, kur themi nuk jam I shenjt, ose jam një mëkatar, kjo nuk të përliq, duhet të largosh mëkati, duhet të përpiqesh të shenjtërohet, sepse ky është qëllimi I jetës sonë, të shenjtërohemi, të largohemi mëkatit, të ngjajmë Zotit, të ngjajmë shenjtorëve, sepse edhe shenjtorët ishin ashtu si ne njerëz, të cilët u ndan nga mëkati, u përpoqën me vetmohim në bashkim me hirin e Perëndis dhe u shenjtëruan. Prandaj dhe kisha e ortodokse nderon shenjtor të moshave ndryshme, të gjinive ndryshme që asnjëri prej nesh të mos ketë justifikim, por të gjithë neve të kemi modele për frymëzim. Por ç'duhet të bëjmë? Shikoni çfarë thot apostull Pavli. Bëni pra të vdesin gjymtyrët tuaja që janë mbi tokë, kurvërimi, fllitsin, epshin, lakminë e keqe, pangopsin, që është I dhuritari. Për këto vjen zemërimi Perëndis mbi bitë e mosbindjes. Pra, të mbysim brenda nesh dëshirat mëkatare të marrëdhënieve mëkatare që të mund të mos ngrenë kokën. Të gjithë si të krishterë kemi dëshirë dhe drejtërim të shohim Perëndin, pra të shikojmë faqen e Zotit. Krishti në predikimin në mal është shumë I saktë në faktin se cilët mund ta shohim Perëndin. Lumë ata që janë të pastër në zemër, sepse ata do të shohin Perëndin. Po si mund të jetë zemra jonë e pastër kur infektojmë me imoralitet? Më poshtë ai vazhdon. Ku shej një grua me dëshirë, atëherë në fakt ka kryer mëkat në zemrën kur është keli në zemrën e tij. Dhe shpjeguesit, interpretuesit ton, Zoti nuk dënon shoqërinë e pastër dhe të thjeshtë ndërmjet burrit dhe gruas. Pesha mbi dëshirën e keqe, mbi lakmin që ndes zjarrin e pasioneve mëkatare. Keni dëgjuar se është thënë të moshme mos kurvëro. Pra, çështja është nuk duhet të kurvërohem, nuk duhet ta lejojmë syrin ta shikojmë lakmi gruan dhe burrin e tjetrit. Aq më tepër zemra jon ti dëshiroj burrin dhe gruan e tjetrit, ëh, dhe pastaj duke dëshiruar edhe do veprojmë. Për këtë arsye apostull Pavli nxit që të mendojmë diskutojmë për sa gjëra janë të dlira, të thjeshta, të pasta. Prandaj vëllezër, të gjitha sa janë të vërteta, sa janë të ndershme, sa janë të drejta, sa janë të pastra, sa janë të dashura, sa janë me emër të mirë, çdo gjë që është virtut dhe çdo gjë që është lavdërim, këto mendoni që të bëhet realitet ruaje veten të pastër. Dhe që të na prek më tepër, që të preferojmë të mbajmë të pastër dhe të lirë trupin dhe shpirtin tonë, apostull Pavli përdor dy tablo shumë shprese që ka në brenda tyre fuqi të madhe. E para, ne besimtarë, thot ai, jemi kishe Perëndis, tempulli I shpirtit shenjë dhe pjesë e Krishtit. Perëndia triadik banon e tëra brenda në trupa dhe shpirtrat tanë. Shikoni çfarë thot ai, letër drejtuar Korintas. A nuk e dini se jeni tempulli I Perëndis dhe që shpirti I Perëndis banon në ju? Në rënof në njëri tempullin e Perëndis. Perëndia do ta rënoj atë sepse tempulli I Perëndis është I shenjë dhe ky tempull jeni ju. Dhe tabloja e dytë është njësoj prekse dhe duhet kemi kujdes. A nuk e dini se trupat tuaja janë gjymtyrë të Krishtit? Të marrun pra gjymtyrët e Krishtit e t'i bëj ato gjymtyrë të një kurve? Qoftë të largë. Tabloja është me të vërtet tronditse. Asgjë nuk është më e frikshme se sa pjesët e Krishtit, që janë trupi dhe shpirti im dhe këto unë t'i bëj mjet mëkati. Dhe pyetja formulohet vetë, që dëshiroj? Dua që trupi im të mbetet pjesë e Krishtit apo bëhet pjesë mjet mëkatit të kurvërisë. Kush nuk do të dridhet po dëgjoj një gjë të tillë? Zoti na ruaj, thon me një z etrit të shenjtë. Prandaj, të dashur më Krishtin, nuk janë gjërat kaq të thjeshta. Nuk mund të thuash ti, I krishter, I pagzuar në emër të Atit, birit e Shpirtit Shenjt, I pagzuar në emër të Krishtit, I e kunguar me trupin e Krishtit, dhe tani këtë trupin tënd shkon e çon në kurvëri. Do të thotë që e çon Krishtin në kurvëri, do shkoj Krishti të bëj kurvëri me trupin tënd. Patjetër që Krishti do ndahet prej teje dhe ti do bësh mëkat të vdekshëm. Krishti nuk ka lidhje më me ty. Ti je tërsisht I poseduar nga demoni I kurvëris. Prandaj ti nuk mund t'i bashkohesh Krishtit, nuk mund të kungohesh. Dhe ky është mëkati më I madh që bëjnë këta krishterë të degeneruar, pra krishterë thjesht në emër, që kurvërojnë, thyë kurorën, dhe pastaj vinë në kishë ku s'ka ndodhur asgjë, dhe shkojnë dhe kungohen. Dhe kungata e tyre si kungimi që u kungua dhe Juda, që nuk hyri Krishti tek Juda, po hyri djali, dhe pastaj doli jashtë
tradhoi Krishtin edhe dënoi veten. Kisha e Perëndisë është gjëja më e shenjtë në botë. Çdo çoroditje konsideroni si gabitet e saj. Kjo gabitje çdo e keqe, çdo çoroditje që bëjmë në trupin ton e infekton moraliteti i cili ka një konsekuencë të frikshme, dëbon nga ne Perëndin. Prandaj e thash edhe përsëris, Perëndia nuk mund të rinë në një trup imoral, në një trup që bën kurvëri, pra marrëdhënie jashtëmartësore ose në një trup që bën mëkatin e kurrëshkeljes. Çdo kish është e zbukuruar me gjërat më të çmueshme dhe hym në të me adhurim, sepse kisha ekziston që të lavdërohet Perëndia dhe jo të turpërohet ai. Perëndia lavdërohet në trupin ton, tempulli i Perëndis, tempulli i gjallë i Perëndis. Dhe ky kur është i lirë, i pastër, kur syri ynë shkëlqen nga dëlirësia dhe zemra jon nga pastërtia. As frika, as mundjet e frikshme, as turpi, as gjë tjetër nuk mund na përmbaj kur ndizet brenda nesh zjarri tërheqës ndaj seksit tjetër, por vetëm dashuria dhe respekti ndaj Perëndis, siç përmendëm më sipër. Pra, të dashur më Krishtin, duhet të jemi të kujdesshëm. Kur na vjen tundimi, me dashje ose pa dashje, gjithmonë duhet të ndalojmë dhe duhet themi Perëndia po më shikon. Le të kujtojmë këtu Josifin e dhjatës së vjetër, i cili pavarësisht se sklav dhe gruaja e Potifarit, një grua lavire, kërkoi ta shfrytëzonte pozicionin e tij të ulët si sklav dhe ta impononte atë mëkatin e kurvërisë. Atëherë Josifi tha: "Unë nuk mund të mëkatoj kundër dhe përpara Perëndis." Dhe ai iku dhe kjo patjetër pati një konsekuencë ndaj tij, ai u dënua, u burgos, por mbas burgut ai doli dhe u bë i pari mbas faraonit në gjithë Egjiptin. Prandaj të dashur më Krishtin, neve duhet të mendojmë se Perëndia na shikon. Dhe vetëm Perëndia na shikon, po për ne të krishterë Perëndia është brenda nesh tam. Ne jemi trupi i Krishtit, gjymtyrët e Krishtit, tempulli i Zotit, prandaj kemi një përgjegjësi më të madhe. Kështu që nuk mundet kaq kollaj të kryejmë mëkatin në kurvërisë ose të kurrëshkeljes. Edhe diçka shumë e rëndësishme. Isu kishin të gjitha ngasjet me atë cila i tundonte djalli, e tundonte djalli në shkretir, ai i përballonte me shkrimin e shenjtë. A është e mundur që ne t'i përballojmë në mënyrë tjetër? Prandaj duhet të lexojmë shkrimin e shenjtë, që të ecim pa u penguar, sepse edhe ka gabime që bëhen nga padia dhe ky është për fajin ton. Në shkrimin e shenjtë thuhet, fjalët e tua janë dritë për këmbët e mia. Duhet ta lexojmë shkrimin e shenjtë. Sepse vërtet, si thash, mund të themi që unë nuk e dija që ky është mëkat. Pra, bashkëtesa pa kuror është mëkat. Por nuk të justifikon kjo, sepse sot kisha ka 30 vjeç është hapur, katekizmi në kish po ashtu kaq kohë si them aplikohet. Sot kemi mjete komunikimi të panumërta që mund ta marrin fjalën e Zotit, mësimin e kishës, doktrinën e kishës, moralin e kishës. Kush i krishter mund thotë sot që unë këtë nuk e dija që kjo është mëkat? Jo, ne mund të bëjmë rolin e paditurit, por kjo nuk ja justifikon. Çdo herë që flasim për pastërti dhe dëlirësi, prekemi nga dashuria dhe dëmshuria e Perëndis me anë të së cilës mbron dhe ndihmon bitë e tij që të mbeten të pastër. Së pari, hiri i tij nuk na lë vetëm në poshtëllimin e ngasjeve. Brenda nesh është Krishti, siç thotë Shën Joani, ju bitë jeni nga Perëndia. Dhe i keni mundur ata, sepse ai që është ndër ju është më i madh se ai që është në botë. Ne nuk jemi vetëm. Krishti është brenda nesh. Patjetër që Krishti, gjithmonë fiton. Krishti do fitojë edhe në jetën tonë nëse jemi të bashkuar me Krishtin, nëse ne dëgjojmë fjalën e Krishtit, nëse ne e lutim Krishtin. Një tjetër mënyrë është se duhet mendojmë se në fytyrën e çdo njeriu është vetë Krishti. Na tha vetë Zoti. E kemi tek Ungjilli sipas Mateut. Në të vërtetë po ju them se gjithsa keni bërë njërit për këtyre vëllezërve të mi të vegjël ma keni bërë mua. Kjo do thotë se në fytyrën e çdo djali apo vajze do të shikojmë fytyrën e vetë Krishtit. Vërtet, si do të sidhemi po të shikojmë fytyrën e vetë Krishtit në fytyrat aty njerëzve të cilët neve duam të abuzojmë ose ti keq përdorim dhe ti shfrytëzojmë edhe seksualisht? Edhe diçka tjetër si të krishterë, kur shohim një vajzë ose një djalë dhe fillojmë të mendojmë me djallëzi, le të mendojmë se ky djalë ose kjo vajzë kungohet me të njëjtin trup dhe gjak të Krishtit ton. Ne jemi vëllezër dhe motra në Krishtin. Si mund të jemi të pakujdesshëm dhe të nënshtrohemi demonit kurvërisë që kërkon ta shfrytëzojë për keq vllajin dhe motrën tonë në besim?
Kështu shohim se pastërtia në marrëdhëniet tona me seksin tjetër nuk është temë porosish dhe ndalesash, po është diçka shumë më e madhe. Është fryti dashurisë sonë në personin e Jesuit. Për këtë arsye apostulli Pavli hyn drejt në zemër të temës. Do të marr gjymtyrët e Krishtit dhe do të bëj gjymtyrë të një lavire, prostitute, qof larg thot. E çmua është ndihma atit shpirtëror. Natyrisht nuk duhet harrojmë hirin e miset të pendim rrëfimit. Ati ynë shpirtëror na jep një ndihmë të rëndësishme dhe të çmuar në këtë temë. Ne duhet të shkojmë në misen e pendim rrëfimit të rrëfejmë jo vetëm veprimet dhe mëkatet tona, por mendimet. Ne nuk duhet presim sa të kryejmë mëkatin, por që në momentin që e mendojmë mëkatin, e pranojmë mëkatin, duhet shkojmë të kati rrëfyës dhe si ato bara të këqij duhet i shkulim këto mendime, këto dëshira, këto lakmi, për të humbur vigjerin, ose për të kryer mëkatin e kurvëris, ose të kurorshkeljes. Duhet që lufta jonë të filloj që tek mendimi, që fillon nga shikimi, nga dëgjimi, nga fantazia, dhe kështu mos ta lëm që mëkati të mbi, të lëshojnë rënjë, e të zhvillohet dhe të na mbys. Perëndia nuk llogarit mëkat tundimin, sepse tundimi nuk varet nga ne, kur vjen nga jashtë. Por sa që i kërkojmë ndihmë Perëndisë, menjëherë Perëndia e largon këtë tundim ashtu si edhe Krishti largoi djallin kur e tundoi në shkretir. Rol të rëndësishëm në dlirësin dhe pastërtinë e zemrës luan lutja. Çdo rast duhet të lutemi, sepse thesaret e mendimit nuk vonojnë që të vinë, na këshillon Oshënar Isiko që jetoi në shekullin e 4. Betejë bëhet në fund të zemrës sonë, ku sarët e imagjinuar janë ngaset që duan të kthejnë marrëdhëniet tona me seksin tjetër në mëkat. Prandaj fjala e Zotit, nxitoni dhe lutuni, se shpirti është i gatshëm, por trupi është i dobët, është më së vërtetë. Në emër të Krishtit mundim gjitha ngasjet, na nxit Shëni Joani i Shkallës, që jetoi në shekullin e 4. Me lutjet e nxet fshikullojmë ngasjet dhe kjo është një ndihmë shumë e madhe. Djenja e pranisë së Perëndisë kudo që ndolemi, si thash, është armë e pamposhtur. Perëndia më sheh, është i pranishëm kudo. Kjo na e fuqi të mëdha në betejë në përpjekjet tona, që të kurorzohemi dhe si luftëtar trima dhe të përmbajtur. Kur bjem në tundim, ta di mirë se Zoti, angjët dhe shenjtorët janë aty dhe na shikojnë. Në qoftë se do kishim njerëz rreth e qark, në dhomën ose në vendin ku neve mendojmë të fshihemi për ta kryer mëkatin, kush nga ne do ta kryente mëkatin? Patjetër do kishte turp ose do fshihesh. Por ne mund të harrojmë se rreth nesh janë angjët e shenjtorët, është Zoti ku të ndodhur. Prandaj kudo që të shkojmë, kudo që të fshihemi, kudo që të futemi, ditën ose natën, hapur ose mbyllur, patjetër që Zoti na shikon. Dhe kjo na ndihmon që të mos mëkatojmë. Zoti nuk shikon vetëm veprimet, Zoti shikon edhe mendimet. Zoti nuk gjykon vetëm veprimet, por gjykon motivet dhe mendimet. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet të kemi kujdes. Dhe diçka tjetër. Kreshma ndihmon shumë në vetë përmbajtjen, sepse ajo na shmang jo vetëm nga ushqimet, të cilat në vetvete nuk janë të këqija, por kreshma na mëson të themi jo tundimit, pasionit, mëkatit. Prandaj kreshma është të përmbajturit nga inati, zemërimi, padrejtësia, shpifjet dhe imoraliteti. Ata që kreshmojnë patjetër që e kanë të vështirë ose të pamundur të kryejnë mëkatin e kurvërisë ose të kurrëshkeljes. Kurse ata të krishterë, të cilët thonë që janë krishterë, po neglizhojnë kreshmën, patjetër që e kanë shumë të vështirë mos të pamundur të bëjnë një jetë të moralshme, në mos me veprim me mendim. Prandaj, dhe vetë përmbajtja e çiftit të martuar në kish, gjatë kohës së kreshmë është e domosdoshme të dashmë Krishtin. Është një kriter gjatë kohës së kreshmë që dhe çifti në marrëveshje duhet të ketë vetë përmbajtje dhe nga bashkimi seksual, edhe kur ky është i bekuar, pra është i bekuar me kuror në kish, sepse kjo ndihmon edhe në dashurinë e çiftit, në ripërtritjen e kësaj dashurie, por ushtron vetë përmbajtjen që çifti ti thotë jo tundimit. Prandaj dhe kreshma është e domosdoshme jo vetëm për të pamartuarit, por edhe të martuarit. Disa pyesin, a mund themi se një çift mund të bashkëtohet kur ai pretendon se do të martohet duke vënë kuror në kish?
Jo. Ky është një mëkat I vdekshëm që enda, që nuk duhet të bëhet, sepse ka disa të krishterë që thjesht mendojnë se duke u dashuruar sinqerisht me një person, dhe I krishterë qoftë ai, ose dhe familja dhe shoqëria I njohin dhe janë dakord, ata mund të bashkëtojnë sepse do shkojnë më vonë në altar do kurrëzohen e diçka tjetër, jo të dashur më Krishtin. Ky është mëkati kurvërisë. Dhe ky mëkat I kurvërisë helmon edhe dashurinë. Prandaj kemi sot dhe shumë divorce ose martesa të cilët nuk shkojnë mirë edhe midis krishterëve, sepse nuk kanë qëndruar të pastër në fejes dhe kjo ka ndikuar dhe në martesë. Dhe mbi të gjitha kemi edhe çifte që ndahen, sepse marrëdhënia jashtë martesore është një, është një ndikim I djallit. Shëmpais agjoriti na thoshte që bashketesa jashtë martese është një injeksion I djallit brenda çiftit dhe djalli futet dhe e ndan çiftin. Prandaj asnjëherë nuk duhet të përligjim bashketesën pa marrë misterin e martesës. Çfarë thonë etrit e kishës? Një minutë para martesës është mëkat I vdekshëm bashketesa dhe një minutë pas martesës është I bekuar. I bekuar është trati martesor. Prandaj, çdo mëkat që bën njeriu është jashtë të trupit, kurse ai që kurvëron mëkaton në trupin e tij, të dashur më Krishtin. Pra, duhet dini se mëkati I kurvërisë është diçka shumë më e rëndësishme se mëkatet e tjera, sepse ai nuk bëhet vetëm në mendjen tonë, nuk bëhet vetëm në shpirtin tonë, por bëhet edhe në trupin tonë, sepse dhe bashkimi seksual me dikë tjetër, që është pa bekim, bën që mëkatet e tij të kalojnë tek ty dhe mëkatet tua tek ai, por edhe bashkimi fizik, pra qelizat e tua kalojnë tek ai dhe aty tek ty, dhe kjo nuk është kaq e thjeshtë. Prandaj dhe mëkati I kurvërisë dhe kurrëshkelës është një mëkat që ka probleme të jashtëzakonshme, jo vetëm në shpirtin, në psiqikën, por dhe në fizikun, dhe do kohë të korrigjohet dhe të shërohet një njeri që ka rënë mëkatin e kurvërisë ose të kurrëshkelës. Prandaj të kemi kujdes të dashur më Krishtin, mos të dëgjojmë këta profet të rem, ta mashtrus të mashtruar, mos dëgjojmë teorinë e Freudit që vet ishte një manjak seksual dhe ai kishte marrëdhënie me motrën e vet dhe hiqej sigurisht ai për të çëruar neurozat e njerëzve, kishte vet njerëz I smur me neurozën e seksualitetit, të papërmbajturit, ose këta psiqiatrit ose psikologët modern, por të dëgjojmë Zotin Jezu Krisht që është mësuesi ynë, është aty ynë, të dëgjojmë apostujt, nxënësit e Krishtit, të dëgjojmë etrit e kishës, të dëgjojmë shenjtorët dhe të imitojmë ata. Prandaj, me uratat e etrëve tanë të shenjt dhe me uratat e oshënares Maria Egjiptiane, që dha shëmbullin se si një njeriu mund të shkojë në umnerat e ferrit dhe mund të ngrihet me pendim, me rrëfim, me agjërim, me vetëpërmbajtje, të gjithë fëmijë, të ri, të rritur, beqar, të martuar, le të bëjmë kujdes. Le të ruajmi mëkatit të kurvërisë, demonit të kurvërisë, I cili përgjon, sidomos në këta brez të pabez dhe moral, le ta kundështojmë, dhe të themi largohu prej ne, prej nesh Satana, dhe le të bëjmë një jetë që I pëlqen Zotit, një jetë me pastërti morale, me vigjëri për ata që janë të ri dhe me një besnikëri martesore për ata që janë të martuar. Për lavdinë e Zotit, për dashurinë e Zotit, për shpëtimin ton dhe të fëmijëve tan dhe të botës, sepse e mbyll me ato fjalë që tha Zoti Krisht. Ju të krishterët jeni kripa e botës. Pra ne të krishterët me vetëpërmbajtjen ton, me vigjërinë ton, me besnikërinë ton bashkëtorë, ne jemi si them ruajtja e botës që mos prishet. Por Krishti thotë edhe këtë fjalë, në qoftë se kripa thotë, humbet fuqinë e saj, bëhet e amësh. Çfarë do ndodhi me atë? Do ta hedhin jashtë, do ta shkelin me këmbë. Pra në qoftë se ne krishterët shturemi, degenerohemi, ne nuk I bëjmë vetëm dëm vetes sonë, por I bëjmë dëm edhe botës dhe për këtë do përgjigjemi. Prandaj të dashur të krishterë ortodoks, le të vazhdojmë udhëtimin e bekuar të kreshme të mëdha, një vetëpërmbajtje jo vetëm nga ushqimet, por nga mëkatet, një periudhë disiplinimi dhe një periudhë korrigjimi dhe një periudhë restaurimi mendjes, shpirtit dhe trupit me atë mister pendim rrëfimit që kështu
të virgjërohemi përsërisht, përsëri me anë pendimit të rafimit, me anë të vetë përmbajtjes, ti largohemi të undimit dhe mëkatit dhe të bëjmë një mirë madhe, jo vetëm për vete, por edhe për shoqërinë dhe për botën që sot po rrezikon një luftë të tretë botërore dhe lufta vjen si një ndëshkim i shturjes morale dhe perversionit. Perëndia vën të dorë mbi këtë brez të pabesë i moral, por edhe Perëndia ka kufi në durimin e tij dhe Perëndia e lë të lirë njeriu. Në qoftë se ne nuk kthehemi, atë do ta paguajmë ne fëmijët tan këtë lloj shturje degenerimi morali dhe këtë nështrim ndaj demonit të kurvris që ka shkatruar shumë jetë njerëzish, shumë familje dhe shumë qytetrime, si po shkatron dhe sot qytetrimin në këtë kohë. Të dashur më Krishtin, mendoj që ta mbyllim këtu takimin për sot, por takuar në takimin e ardhshëm, deri atëherë miru pafshim dhe ju uroj kreshëm të leta.